vorrei. Oh, povero tipo. Oggi c'è bruscare. Ok, ti ho due dito nuovo. Copa e grima t'boj. Kukubasi, për me është përse gjokë me hongë njërzia. Po, din mërë sa mishin ma ki morë. Oh, shumë bret ku morë, me është përse jepë zarë me vlojëm se i rije për përse qëtë. 4.900 euro, Miki Borqë. 4.935 euro. Për 20 minuta këthejna këtu, pare ti du, a morë vesh, mora thuaj. Bravo, u thuaj, mora thuaj. Qashtu? Qashtu? 4.000 metra borës material, Miki. E bërdit. Bërdas, pra. O, je, je, bërdit, për të bëvë. O, kuku, o. Une ika. Për 20 minuta shtu vi. Bu, une si gjeta paret, flokëm t'i hek. Kuku. Kuku, pra. Rapida. A, a shkaj. Shkaj, shkaj, shkaj. Shkoj pra. Hej. Ha? Ku që pëtoj me da byt? I shala, vë. Së rëzësht? Jo, së rëzësht, për një me dhe mu më tha, du me t'i këpu, tha, du t'i në brëllë, tha, para me në marën. Qëta, sa shkoj kë njëri që ke këto? Shkoj? Pëqa. Pëqa, për që i ku marë të në verën, me shkëse i veresi. Ku, që me bubre? E, me le më si kipe, një 5 euro t'i këthej shumë shpejt. E për shfa 5 euro, se më këtë një bosh, e të bosh, se të vitë ja 5 euro. E ka ti? Qa me bu më, marrem? Vë, me bu. Bu, ujtë me dajt klës, rap që aty dhe me... He, e kom një ide. Qa ide? Ta shë qëto, qëto bishti, po? Bishtin ma të naltë, shto? A po thu që ma nalte ka poshtu bishtin kjo zogur? Këta zështë e mirë bishtat nalti moj. Tërë, ta është kërrizit që kom të që kënë nalë. Shumë dardania është një ka. Edhe që kjo... Kjo për te ga ka ka feta. Ha? Një ushtru? Ja, ja në kjo, ja kjo si bjenë. Po pëse s'pe qënë farenziko feta këtë farë? Po farenzike mune vetë. E fërti, e fërti. Komplet shtetë në veti e feta. E për tash... Kryet ku e ka? Kryet ku e ka? Shpo mëj me a gjithë kryet është që... Ja, ja këta së... Këtojnë tja decit. Ja, ja. Ha, tja decit? Ja, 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 falin e nështë, përna mund që e korupcija. Nese, e... Po... Po geci kë zogë zë njëshës qërë, me konë më ndryshe. Êshtë, a dini gjërë? Êshtë, më egzotik. Më qka? Ma si quka pik. Po më din quka pik me ljarë. Papagal. Djerë, më shta të plojnë, se unë t'i edhe ndryshe. Bej për ju bëj, uj me pa mokë, uj me pa mokë ju bëj, uj me pa mokë me ti ju bëj. E vërtet? Vesh, këgja je urt u veta, po getë përvoja t'ka bo matur që t'ashtë ka bo, se që i thujnë blesht urt. Jo, përvoja po, m'ka morë në qafë në vica. Kush? Në vica, kë komandant i ri i rajonit që kanë prumë. Që 2-3 herë që ma të rjek vretin, po getu ne maj gjauti aty në staf e pëj bin sy. Se në sy pëj bjen? Sërej ma qështë pëtë? Po fjallë pëj bjen i bjen sy. Në sy. Kur ta lidhë një sy t'gaca qesim, i ka tjerë. Që duke me najtë? Vo keme bo. Shumime se pëtë rritë atencioni! Qa bo, bine? Qa bo? Shumime se... He! Ku? 340 me 230! I birë të nga? I birë si plëmë, qa thojnë? Ku që përna këshyri, bërë që përgjë? He! Ka përkëshyri ti si veç! Jo, ku zho? A i lodho i hollë? Ani... Hall e njeve, hall, që me vetën, si me t'pas gasti cërra. Kus jenë të halla? Hallat e Orhanit janë. Masarpër. Ava dhe kuku. Që bu të kam? 128.
So? Me qenë në 20 me 18. 15 vjetë, a një thej ke hall. Për anija. Ti jeni argate mi. Bajtën që sa ditë më jetë u e lypë, që edhe sen kërkush gjësë për gjenë. Dit me të hupë një një gjylponë në kinë, shko në gjenë e lemën kësorë. Edhe me këqyro dhe holt, ajo që më ka humë për mua nuk është vetëm një gjylpër, por është zogë, zogë më, veç një zogë. Qëka tu ka tek, braj zogë, lezë t'i blej, 100 zogë që t'jerë t'i blej? Zë zogu jem, edhe është më i miri pi krejtëve. A dhe t'y zemra jote me t'a blej një shortë? Shqorë shot, se pak unë e kom aty lokal një shot që mi shkatron nerva dhe shpëmojtëm në shot edhe në shpe. Shot, pat. Pse shot? Bekem, a s'ka pëlqy ty zogu jema? I mjeve, zamër i mjeve, i zogë për i vogël, për po t'hupa, e ki pat, a përshë që po t'hupa? I vogël, i madhe, c'ka lidhje, qatë zogë për duër, zogu jem. Gjema! Prit, prit, sarom. Alo, feta. Që mallim. Dhe ku një ka flet bre, hej! O truvan, bekimi! Ani mallim. Qa u bo me zëk? Nën e time? Goknej. Sot, mas lorti me ja këthuj saron dhe zogun ven vet. A umurën vesh? A umurën vesh? Eh, qashtu. Hajt, do vigjenja. Qa? Që do vigjenja? Lëve, hajvan, lëve. A e knaqëne? Jo, hala si jo me knaqëne. Pse? Se... e kom edhe një pikë pyhtja, bekem. A din qysh, bekem? Mm. Kom me ndu, a din, me bo një sfilat, a din një sfilat, kështu me modelit e mija më të reja, edhe qysh apë din përdu me bo, a din, sikur me publa, sikur me zët, sikur plet me mushat, me zët, me ndryqime, me bo tamanci në shtetet të huaj, a din. Fort mirë, Saron, vesh parës t'jap. Pares jep, jep, jep qërë pare, se s'po pritor një jep pare ati në doktoreshave të Moldavis për shpinë, jep edhe një. Sonë të mas lërë si e du vendim përgjigjën për i teje, tungë qërë, të putë zogu. Rrit drejtë edhe mos keshë. Mos kesh, po të thamë! S'po mëjë! Mos kesh si kish, kej, dërgo! Që se vë shkë nëjës, mos kesh si kish, së ndije dhe ndryshe! Manë ka kanë, se nëjë! Ikti, ikti, qashtu, mos kesh, së ndije dhe ndrysh! Thash, mos mu kesh si kish! Apo në beon e fetat e fotografi? Pse dhe mek unë nuk po ditë në me fotografua? Jo, ti dikë në këtë ne. Po, thash adin ma si po kesh, mos po ndërën në i sen. Pse me mu po kesh t'ja? Jo, ve ma shumë me Naimi, qërë që zhëllot Naimi. Naim? Hadë dilë që ti? Pse be vlo Naimi? Dilë që ti, dispekt po! Dilë! Po, qyrën pede apo t'keshët? Pede, pede mu së m'keshët, po. Pede, vish pak, në majma që... Para? Alo? Po, beki? Po, po. O, mirë jenë atonë. Ja, dhe me punë, kryshë për më le me su. Feta, o, PDF, për atë qashtë. Po, këtu, o, Isosa, fillë Isosa. Qyshe, ma më dorën, si ma ujë. Këtu i kom. Ej, a ti rehi bre, ha? Jo, qështë thush ti. Ajt, mërmes bekim. Kuku, feta, doj ka kamera. Me doj në tabel me bo foto. Po ja, po doj ka kamera. Po ja, ti se s'ka ndzejshë. Nuk kam shumë këllë me ka shuqe për të përshë. Nja, shto nja kështu se kje. Se po ardzohet filmi, ja. Va, qëtë të shka puqë? Ani mi frika, buuuu. Altin, ku e ki altin? Altin? Me altin, ja. Me altin, po qe. Qashtë. Qashtë. Hajde. Jo kana. Ja. Kanaimi. Kanaimi se kjo kanë një një një. Qashtën? Qashtu për të nalë. Adin, edhe dy gishta kështu. Qashtë? A bën bën me ty një? Hajde, se shkëm shumë ku. A bën kështë për tut, da?
për Instagram. A bom me se asnjo se kom me ty, a bom? Hajde, më shpejti. Për besh, nuk kom ku, hajde më shpejti. Kujdes, mos me qitë ty të kuqa të. Që vetojnë që është për dhe. Hej, ku? A ju jeni ka lukëni hajgore me mua? Birë, aparat, birë, birë. Dil shpejt që aty, shpejt. Edhe, më me, trofil. U me shku? Trofil, thash, trullona, trofil, kësyrë në njën një qëtër. Trofil. Goti, goti. O qik, berë në qka me pi. Ah, pina dhe njeve, se flokësëm shëk. O, si kul qedra e nabove, së flokë, që s'po qezim për në goje. Në në dreqe t'if, ufë, jë nga dreqe që një mor një bitë prap. Një mor një mraf një hoqë. Në dreqe t'if, në pas ka shku më nështë i dëmë. Qa pijat? 3 euro. O qik, unë i paguj, ecë. Buna, mu po mdoke që obo një keq kuptim. Unë krejt verën nuk kam qenë këtu. Ti jo, po djali jëtë. Djali e mërë të pushim vjetorë. Qëfar pushimi? Tënë verën ka bo dasma. Ka bo do... Ko ka martu, ha? Karimete! Jo, jo, so martu. Po e ka martu halkën. Bashkë me një farë Muharremin. Po mi, pa, të bjehon? Ti bënd qka dush. Das martov... Dash trano. Nita, më thire? Jo, a gjavë në thire. E, kreci zoniat, më do. A vne, më thire? Ganimete, ku është Orhani? Orhani ka shku me pushime, ka që bekimi. Inge? Inge, këshore mëre vetën, Inge, kë. Kja, a dit, djali e mështë pushim? Lejto, Lujna. Mos ba e gale me neve se nanë nuk jem hajvona. Me djallin të një mi mor vesh. Po me cilin djallin o vla? Me ato me kryt mal. Po dhe këtu mua vetet qiti paret. Paret? Po mëre po, mërë jërë, s'ka problem, që? Me shpak. Be feta je patru dhe fikose je. Si s'pina po ilmi s'kuna ke dal pe i molit. Rap top. Prap s'tuna për una? Po. Pse? Pse? Qysh pse? Sepse gjithë mund kriminellet këthejë në vendin e krimit. Qa me bona këtu? Me lip kryet. Cëllë t'krye? Kryet e zogu së rëndës që keni hangër ju dy. Që po t'kim kryet o feta? Për forenzik. Edhe si provë materiale me e që bekim qërët e me i kalzu që ju dy ja keni hongër zogën Sarandës. Kini tjartë, tash në aksion. Unë po e markerin edhe për ju preset si nëltë. Me kërtemi na? Me kërtonit se edhe kjo është i dyshimt. Kjerri! Në nëhetim është. A ne janë e qatë alti se ku hit malë vlo pa armatim? A ma muzikëm që për në une për mojti. Që që janë? Që? Ja heke pluma ta? Ja hoqa. Qa me bu pa pluma me ta? Na vynë me thujarra. Me pos kujdes, sepse këto drejtje mush. Po qysh atë drejtje gja dhe pluma ta qa u putoj? Në aksion. Zotin arrujt, mokë si fjallë t'lukte, mokë. Në aksion. Unë ju pres nërë që gjemë kërë. Qiko, ku me t'avnija? Ala ili me së më shurëdhani, a keme juve, ku e digo ne? Ju, shoq, na paska ik.
Pritëm ti që tu, unë po dalë mas lokalit për lypi. Qërë ku po shkelë se helaqish? O dipet, dipet, as po të ku më orde që të bena boshirëna? Shumë, Tarzan, pash zotën bëndi shka dipi, dipet, pash zotën që bëndi shka së shpëra këshu, vësh këqyre shpëra këqyu. Bëndi bëndi, kape që ato, kape, presha rajsan, hajt, kape, kishe përbën përbënë rajsan, ko që përna këqyu. Ti këtu punën, a? Vëlla po që nën vjeta, po përna thonë që se kemi gatë, vësh dhej për vitri. Që je interesu me me punu, hajde të une? Na i sërja liria. Me kejt me macin. Ecë me baju, ecë! Ecë se po të shamë. Që ho da galë, që më ka ta ngus litën. Ani, shike, ta shke bëllëm, shke në zi, kejt bokse. E mëra, Ivan. A po të vëna të maskua? Të që amë të maskua me të... Po ti, Jaran, zëti, a bënë me morë që të veshpan? Uff, dhe bre dangal, bre... Ves që mi tjero në rëbët kërës! A, që bu? Ja, bre... Ploka, dhe ne këso i vjenë si plokat mu shkune... Ta kotë i vjeka erse, ja... Hajt, këvenëni që të... A në altë për lypti, a? A në janë i lypës të e gjonë. A i zogën e imë. Në sojë murra veshën e qaj, zogë ko qa krytë e mazë dhëtë me fotë. Unë e unë s'po të kuptoj pëse po angazhosh ka shumë me lypë krytë e zogët. Gjellën e krytë sorës ku e merve shvetau dalimin. Unë i në që të zhurëm, be? Në që ka si arush. Në me që fara arush. Ha, Zogu! Që i këtë Zogu të lumë, që? Zog, Zogi, edhe Zogi po sa lindur. Po këqëre mëre krytë si të elefant, elefant ku ka? Që po di dhe mëre të lumë në krytë, Zogu të ka elefant. Nash në okon elefant që të qëron, që? Elefant që u rritë mesin e zëgjve si po ta shëmë tuan. Po më shumë ljodhve me këto prolla poshë, familjen. Na jaqojm që ton fetajt, ku e mërvesh fetajt, ashtë kjo i zogit, asë është i zogit. Nej, se ty me të bu duhet me shmarë. Oj, Luqk, nuk e mërvesh fetahu, po e mërvesh bikimi, se e nje zogun e zarandës. Na pjaqojm fetahut e fetahun e të mirët me bikimin e me zogun e zarandës. Po qohësh, po qohësh, po fluturën. A për një beli fa zhurme mu ka bu, diska që një zhurëm. Ha? Helikipoter. Helikopter. Helikipoter. Helikopter. Helikipoter. Kamioni. Ah, helikipoter. Kamioni atull. Po, me kamioni. Qëri këta? Në të realtin se e hangrëm, tullon. Kusë ti e kibune e këmë. Së kemi o lali? Afroni, afroni. Keni, rejni. Qëfar bëni, ura? Ja, ty... Kërkojmë zogutu? Zogës, ja kërkojmë... Zogjë ti? Zogjës. Ska, skarikator, ska. Ja, mëre, ja, këtë e kemi për këqu, me thuj arra. Thejmë arra dhe thejmë monitorin e kohës dhe t'luajmë volejbol. Nështë si plasin ka Kosovarët, e? Plasin si kur të kenë hundën në vend të gjuhës. Dhe ka, ju kërkojmë djesë, e?
Qa po kërkojnë këta? Njerës, po thot tajnë, a ke qita si par bile bile? Mëra, piti nëjë sana. Dëgjo, o Daku, o Luana, dëgjoni ju njerës të forë. Unë nuk kam asgjë, pas këto robat nuk kam asgjë. Dëgjoni ju, o Luana, o Shtrigana, unë kam vetëm këto atlete me cilat mund të vraposh dhe po të kesh dëshirë mund të gjish Usain Bolt gjatë vrapimit. Bu, sa të trashe janë, ore. Un jam pak, nuk jam rujtur kove të fundit, e dini. Do i merë një qelsat dhe karikoni. Ha, me karikaturu u adën. Jo, me qëfar në shkopi të sindritare që bëshës. Unë në koni mirë. Për me, sa e ke patë nartë? Pes, shë. Keni kimik unë të abej një të mirë, e? Qëfar është kimik? Kimik, shë, shë. O lere, o liti. Je po e qelsat dhe le të birë dhe nëre. Dë gjoni këtu. I bënit të fala qorit, jetoni ju kërgon djes landi, kuptoni? Pafshim, ha? Pafshim, pafshim, u akthefshim për të majrë. Je për biznes. E, për, je vërra për biznes, gjithushka të sevdia. Në, papa ko e sheshe o fleg. Je e mas bore që të pare. So? So? E, ja, 300 euro. So? E, në mërë të gjuj e në themi, keqë. O, leo, burro se e të të mashtru. Që të të pare të shapat mashtruj, ma, ja. A moj tajnë mi atole. Vem, shire, shfar vi është mira ta zere pjashe. Kuku! Këtu ndurë. Qka? Shumë vijatë mira i paske. Dënë vilën dikush paska morë bërsh beshte ti. Dhe? Po, bro! Pëpëdin? Pëpëdin se... E njeve, ku pëpëdin? Që fërë në kem? Qere, tanë mirë pas ka morë mishtë të ditë, pas ka bërsh dikut 4.935 euro. Orhane pas ka emri. Që bajva? Që po folë bërë e? Po po thotë. Që a që lojë rastë. Po ja që lojëm ketë. A vënë edhe mund bre për dashni bre? Për dashni ti pak? Për dashni? Qere ku vjetë të doda? Hajde e lu. A mundesh me më kaldu, a mi këthem paret a joa? Paret këtu përshkryun qëre vija, ku përshkaj repe, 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 shka repe për këputët, dhe me thonë paret si merë se për të këputët vija. Gjeje, këtu e kumë prej me thikë mishë. A pa dhe me thikë, e prej e fatin vje, dhe me thonë paret si merë. He, Orhan Zeza, që këmë të mytë. A mosh me m'kallëzu për jetën për gjësi? E, për jetën për gjësi që ku e Lydia, kjo të këshirë, vëpshla! Pas që në euro! So! Punti pas je katastri, Po, edhe këka i martu ma? I martu në këka? Kupedin? Kupedin? Po, ne këj punti djani gruja pas ka emin zem. Jo. A? Gruja emin dashuri. Po? Dashuri emin në shfar emin. Ani, qika... Adelina! Jo, ja.
A, Genta, po pa Genta si e? E djolli, sheshe paske djolli. E, ani djolli emnin Fatil Huzja. Va, e në vire, e në vire. E, pa plo, e? E, e plo, edhe, ku, ku? Qka? E, vandohin gruja. Gruja, ka ka të ta drejlë. Me kon mëre? A? Me kon, me kon me... U kry! E, hamomen me kon! Që ti këtë një dy njerë, ndas me ta këshu dhe në tjetër. Kuku! Fol, qka? Kuku, vala, kuku. Qka mëre? Ori. Bon, bon me qika që. Ndash me vazhduhe edhe një mi euro për duar në ty. Ku mëre? Veç kalëzëm. Po dilëshe me një gruët martu me ti. Ku pe din? 2300. Jo, vëllë dhe pas durmi post kalëzëm. Gruja ka ka të ta dërëjën. Me kasap. Kasap? Po, me syl kasopin. E që cilin shtua? Po, falone se ti tash ti mërvendimet vetash, po se mbet me për tjeska hajtë, po pak, bërë e shtë. Edhe gruja, që po dirëshë ti me to, e ko emnin e zog. Qysh? Jo, qaf. Këtar. Dashurije. Me dashurin të ema? Eu? Ma. Ai, na, që të se kumë të mëjnë, bre. Ai, hëndë e ke, që. Bleva i gullë, që ato në thonë me? Ku me dit, mëre, këta Shqipni, në blev, vojnë, pej, gullët. Ku me dit, këta i si dit, këtë ne i ka shtije në veri. I ka shtije në veri edhe vojnë pe i gurit me nëzirë. Mi kujtohet se interesant ma kap ke pak këtë farë televizion e Tiranës, alen. Dhe i ke do ham bare, nuk do të nënështrohemi. Ku me dit, a, qëfar bare do t'i jetë a ju, a, si speciali bekimit i ka bërë të të njëhen mirë. Që shjeti? Hej, që bekimi. Po fok më nëjë, nalë. A herta? Janë ma të qanë. Qka ha ha? A me që të kjeshë? Hajvona, thona i sen. Bikimi ma, Landi të qënë të falja. Tha gjallë dek ditën e flamu në vlohër dhe je. Shishu. Që të sotë dëkim? Ame. Bikim, për të në loqë që talë ti mjallë në feta policit. Që që dhe ati? O, nuk pat ko, go të shkojnë forenzik me që e kryt, me këshyr kryt e zogu, që ljo që ka mërë. Po. Ej. Qyre? Merë në këto? Ec, putni. E, Urhan, që që e që pas këtë hongë?